Të dashur qytetarë dhe qytetare, dje Tirana njohu protestën më të fuqishme në tërë ekzistencën e saj, mbase 200.000 qytetarë vërshuan në sheshet dhe rrugët e saj me kërkesën për dorëheqjen e Edi Ramës. Por, siç ka fakturë historia, diktatorët të vërbuar nga pushteti Nuk ndigjojnë të tjerët, nuk njohin realitetin dhe së fundi nuk marrin ndonjëherë vendime të drejta. Ai sot, në monologun e tij, u rrek përsëri të fajësojë protestën për turizmin, madje Solli edhe shembuj të agjencive që protestojnë. E vërteta është se antimitingjet e Ramës, por edhe të ndonjë agjencie, janë të tëra akte antidemokratike, mbasi armiku numër një i turizmit në Shqipëri sot për sot është Edi Rama. Jep dorëheqjen që të vijnë turistët meqenëse ti e shtrove në çështje kryesore. U ndal gjerësisht në mendësinë e tij të vjetër komuniste për fashistët dhe thirrjet fashiste të të protestuesve. Edi Rama me këto nuk mund të mashtrosh njeri. Protestuesit janë në një mision të madh, të përmbysjes së diktaturës autokratike që instalove bashkë me klanet e drogës, organizatat kriminale dhe qeveritarët e tu. Ndaj dhe, ka vetëm një rrugë, jep dorëheqjen në mënyrë që kjo verë të shndërrohet në verën e fitores së demokracisë, fitores së shqiptarëve. Po, në protestë Ka dhe do ketë banorë, qytetarë shqiptarë që nuk banojnë në Shqipëri, që banojnë në Kosovë, Maqedoni, por që banojnë në mbarë Europën dhe botën. Shqipëria është dheu i dashur i tyre dhe ata përjetojnë me dhimbje të madhe Dramën e tmerrshme që i krijove këtij vendi duke përzanë nga Shqipëria si me platformën e Vaso Çubrilloviçit dy herë më shumë se sa serbët në Kosovë duke përzënë vetëm në hapësirën e Bashkimit Europian 1.100.000 shqiptarë në 10 vite. Fole se dy gjëra nuk negocion ti, të ardhurat edhe rritjen ekonomike, por ato të ardhura i, i përvetëson ti dhe oligarkët e tu, kurse shqiptarëve u ngelën thërrime, ndaj dhe ajo që mbetet të bësh akti më më i rëndësishëm, jep dorëheqjen sa nuk është vonë. Ky revolucion Kjo protestë, kjo lëvizje nuk ka të ndalur, do realizojë plotësisht misionin e saj. Është një lëvizje çlirimtare në raport me diktaturën tënde autoritare. Lëvizja do fitojë.